Si që ndohë që të edhe nga sigla, të ndërruar të lishikues tani do të kemi një lidhje të drejt për drejt me Skype, me zotin Besfort Lamallari, zëvëndës ministri brëndshëm, tani edhe koordinator për Shkodrën në këtë situatë. Mirë mbrëma, zoti Lamallari, faleminderit shumë që pranuat ftesën të jeni në TV një channel sonte. Mirë mbrëma, kënaqësi. Fillimisht u njohuroj për detyrën, vini në një kohë të vështirë, jo vetëm për Shqipërinë, por sidomos për Shkodrën ku numri i të prekurve nga kjo pandemi është çdo ditë duke u rritur. Kemi kaluar në 83 sot, zoti Lamallari. Gjithsesi, kishit një koment? Komenti vetëm edhe i parë në fakt për një media lokale, do të ishte që jam i bindur dhe dua ta ndaj këtë me ju, jam i bindur që nga kjo përvojë në fund unë do të mbaje dhe do të kem fituar shumë satisfakcion, pasi për te punës ka shumë hapsirë dhe për të njohur, për të diskutuar me personalitetit të këti qyteti. Kam pasur këto ditë në fakt goxha një agent të ngarkuar ku përveç koordinimit të punës dhe përpjekjeve të përbashkëta para të organeve qendrore të përfaqësuara në qark, por edhe të atyre vendore dhe vendime që janë marrë, siç e keni parë dhe jeni njohur dhe ju, kam patur gjithashtu dhe jam fokusuar ose kam lënë gjithmonë në agent dhe një hapësirë dhe për të kryer disa takime qytetare, por shumë të nevojshme që të japin shumë pozitivitet, të japin shumë shpresë dhe është gjithmonë kënaqësi të jesh në këtë qytet të bukur dhe plot me vlera. Faleminderit shumë, zoti Lamallari. Unë do të kaloja me njëherë tek pyetja parë, tek emërimi juaj si koordinator për Shkodrën. Ishte ndoshta një vetofrim nga ana juaj pas shkarkimit të Çeskmilljes si prefekt, apo ky ishte vendimi i drejtuesve të lartë të këshillit ndërministrore të emergjencës? Kjo është një përgjegjësi ku krahas detyrës time si zëvendës ministër i brendshëm, kishte edhe Komitetin Ndërministror për Emergjencat Civile, i cili mori edhe vendimin me datë 11 prill për të caktuar një përfaqësues për atë qeverisë për qarkun Shkodër, dhe sigurisht çdo kush që do të ishte në vendin tim do të bënte maksimumin brenda gjithë mundësive, duke koordinuar gjithë aktorët, duke sjellë bashkë të gjithë aktorët, qytetarët, bizneset, pra komunitetet fetare, si që besoj dhe ju e keni parë, pasi të gjithë bashkë mund t'japim mesazhin e duhur dhe të gjithë bashkë do të kalojmë këtë sfidë të përbashkët. Ju keni filluar, keni ardhur në Shkodër ditën e hënë në Mosgaboj, zoti Lamallari. Të shtunën në fakt. Të hënën ka qenë prezentimi formal dhe mbledhja e parë e takimit të Komitetit Mbrojtjes Civile, por ditën e shtunë kam ardhur më një herë sapo është bërë dhe komunikimi i vendimit të Komitetit Ndërministror dhe doja, sigurisht doja patjetër që të takoja dhe të kuptoja sa më afër situatën në Shkodër. Ajo, nëse mund të ndaj me ju, ajo çfarë më bëri përshtypje në fillim, ishte prania e lartë dhe e qartë në rrugët e qytetit të shumë qytetarëve të cilët, në fakt, duhet të kuptoni se nuk mund të bëjë shaka me një pandemi, pandemi e cila ka sjellë probleme dhe fatalitet në nivel global, dhe sigurisht çdo kush duhet të respektonte masat e duhura të cilët rekomandohet dhe nga ekspertët. Më erdhi shumë mirë që në kronikën tuaj pash më parë dhe doktor Brata, i cili e ka kaluar këtë eksperiencë vetë dhe e di shumë mirë se çdo të thotë dhe sa e mundimshme është infektosh nga ky virus, sidomos në aspektin e frikës se ndoshta dhe të afërmit e tu mund të kontaktohen, mund të infektohen për këtë virus për shkakun se ti ke qenë në kontakt për shkak të detyrës apo ti ke qenë ndoshta jo dhe aq kujdesshëm në raportet me miqt, me përmbushjen e nevojës përditshme, pra kur shkojmë në dyqan, kur shkojmë në tregje, kjo bëri në fakt dhe ato çfarë ne vendosëm të gjithë bashku si Komisioni Mbrojtjes Civile për të marrë disa masa lidhur me tregjet në qytet, për të sigurën fund fundit se këto masa do të ishin vetëm në funksion të shëndetit dhe kushteve më të sigurta të një veprimtarie jetësore, duke respektuar gjithmonë protokolle dhe ato çfarë rekomandojnë ekspertët për të kaluar së bashku këtë pandemi pa
pa shumë probleme dhe gjithmonë duke qenë të ndërgjeshëm për efektet e saj. Po, ndërkohë që ju flisni, ne po transmetojmë edhe disa pamje, pikrisht të vizitës suaj të parë në terren, me të marrë detyrën, keni qenë në tregun e Zdrales, si që thatë kemi inspektuar tregjet. Në fakt, ndoja të dija, në syrin tuaj, Zoti Lamallari, përveç tregjeve, çfarë ju vrau syrin, themi ne në Shkodër, pas kësaj situate të rënd të krijuar në gjithë Shqipërinë, por në rastin kur ju keni ardhur në Shkodër, kishte filluar rritja e numrit të prekurve. Çfarë tjetër nuk shkonte në syrin tuaj? Ishte pikrisht ajo që tha dhe doktor Brate, në fakt, konstatim shumë i drejtë, të cilin unë e konfirmoj edhe nga ardhja ime këtu, ku kërkohe një angazhime i madh i të gjithë qytetarëve, në fakt, pasi pavarësisht çfarë mund të bëjnë organet shtetërore dhe ato lokale, domthonë është shumë e rëndësishme mbi gjitha që vetë çdo qytetar të jetë mjeku i vetvetes, duke marrë masat e nevojshme të sigurisë dhe mund të them se me kalimin e kohës, falë dhe vendimet të marrë, falë dhe gjithë mekanizmave të mundshme të cilët janë nxitur dhe janë përdorur për të rritur ndërgjegjësimin, besoj se deri diku situata ka ndryshuar, sigurisht e them këtë me shumë kujdes, pasi preferoj të jem shumë i nxituar në entuziazmin, jo euforik, pasi gjithmonë ka gjëra tjera që duhen bërë dhe mbi gjitha duhet një ndërgjegje më e lartë për nevojën për të qenë të sigurt vetë dhe për të ruajtur dhe të dashurit tonë. Për tregun e Zdrales, në fakt, ndërkohë që ne lexojmë edhe në rrjetet sociale opinionet e qytetarëve shkodran, ka shumë që thonë, është bërë shumë mirë vetëm për faktin e imazhit të krijuar, një treg as pak i këndshëm për një qytet të kulturës siç është Shkodra, por ka edhe nga ata të tjerët që çajnë hallin e tregtarëve, jo po ata kanë fituar bukën e gojës me këtë treg. Ishte i nevojshëm mbyllja e këtij tregut, sepse sot për sot besoj kemi vetëm tregun e Rusit, Markatën, edhe përveç supermarketeve. Shikoni, në një situatë normale, sigurisht mund të bësh analiza të tilla dhe është shumë e nevojshme që çdo familje, çdo qytetar të krijojë ardhurat e nevojshme dhe të mjaftueshme. Por, ne duhet kuptojmë që jemi në një situatë të jashtëzakonshme dhe duhen dhe masat të tilla të cilat duhet të gëzojnë dhe mirë kuptimin e gjithse kujtë. Thënë kjo, sigurisht një element që merë prevalencë dhe është shumë prioritare për të adresuar, është pikrisht nevoja për të garantuar sigurin e shëndetit të çdo qytetari, përfshi dhe ata tregtar, përfshi dhe ata blerës. Kështu, ne edhe ju besoj e keni parë dhe nga vendimi i marë prej komisionit dhe ndërhyrja e bashkisë në teren, ka qenë një vendim i përkohshëm, pra pezullimi i përkohshëm i tregut, po sigurisht adresimi në mënyrë të qëndrueshme i kushteve higjienosanitare, i një mënyrë të sigurt të ushtrimit të veprimtarisë tregtare në këtë treg, do të ishte ajo çfarë është më së nevojshme, ashtu siç dhe për tregjet e tjera. Lidhur me vendimin që u mor me tregun rus, nga diskutimet që u zhvilluan dhe në Komisionin për Mbrojtjen Civile, ishte një vendim i tillë për arsye sepse përgjysmimi i veprimtarisë së tregut do të krijonte mundësinë e ushtrimit të aktivitetit tregtar, por duke ruajtur gjithmonë distancën mes tezgave për hapësirë ku zhvillohet dhe ky aktivitet, në mënyrë për të siguruar jo vetëm tregtarët, por për të siguruar dhe distancën e nevojshme mes blerësve që frekuentonin këtë treg. Zoti Lamallari, unë do doja të dija, në fakt nëse mund të na zbulosh nga ato mbledhjet e përditshme që ju bëni, çfarë masash shtrënguese kërkoni ju, ndryshe nga prefekti që ka qenë, në lidhje me reduktimin ose me mos përhapjen më tej të kësaj sëmundje në Shkodër? Cilat janë ato kërkesat tuaja me që jeni përfaqësues i qeverisë tashmë në Shkodër? Ku dëshiron të shtrëngohemi më shumë? Sigurisht, ka masa të ndryshme që mund të ndërmerren dhe aplikohen.
Si ato që lidhen me punën e policisë së shtetit, ato që lidhen me inspektoratet e ndryshme, policisë bashkiake e tjerë, por ajo çfarë është e rëndësishme dhe theksoj, mbi gjitha kërkohet ndërgjegje qytetare. Pra, nëse qytetarët nuk kuptojnë rëndësinë e respektimit të distancës së sigurisë, e pajisjes me masat mbrojtëse personale, që do thotë maskat, dorezat apo dhe dezinfektantët, sigurisht kjo do të bënte shumë të vështirë punën e çdo organi ligjor. Për t'ju pyetur pak për me bashkinë, si është marrëdhënia institucioni që ju drejtoni, institucioni i prefektit, aktualisht me bashkinë. Zonja Ademi, në mos gaboj dje ose pardje, në një intervist me një televizion, tha që kam thjesht marrëdhënie institucionale. Ishini si marrëdhënie të mira, marrëdhëniet me bashkinë që nga koha që ju keni ardhur? Ka mirë kuptim? Ne, bashkëveprim? Ne jemi këtu për të arritur sigurisht një qëllim të përbashkët, që është shëndeti dhe ruajtja e jetës së qytetarëve shkodran. Dhe kjo na imponon ne, pavarësisht dasive politike apo çdo lloj dasie tjetër, që t'jemi shumë bashkëpunues dhe të angazhuar në përmbushjen e detyrave të gjithë secilit, dhe sigurisht kërkohet një koordinim i kujdesshëm dhe kërkohen shumë ide, kërkohen shfrytëzimi me gjithë energjinë që merr i përfshirjes aktorëve të ndryshëm. Kjo ishte jo rastësore, pra edhe thirrja që unë bëra dhe komunitetet fetare që unë vlerësoj jashtëzakonisht shumë dhe ka qenë një mesazh shumë inkurajues i krerëve të komunitetet fetare në Shkodër, pasi sigurisht rëndësia e punës së policisë e organeve tjera është aty, është e dukshme, por ajo çfarë këto komunitete dhe do të ketë në ditët në vijim dhe thirrje të ndryshme dhe nisma të ndryshme të organizatave dhe aktorëve kyç në këtë qytet, për ku të gjitha çojnë në një drejtim, për të ndërgjegjësuar sa më shumë qytetarët, pasi nuk duam kurrësi që të perceptohet se kjo është vetëm çështje e policisë dhe e represionit apo masave që mund të merren, absolutisht jo, edhe vetë punonësit e policisë janë të parët ato që në fakt rrezikohen nga përballja me këtë fenomen, nga kontaktet që ata kanë me qytetarët, dhe ata e kuptojnë shumë mirë se dhe i bën thirrje vazhdimisht dhe qytetarëve të cilët ndalojnë në rrugë për të pyetur nëse kanë autorizimet përkase, duke instruktuar ata se si mund të aplikohet, qoftë në linkun në adresën e policisë së shtetit apo në shërbimin online i Albania, dhe të gjithë këto mekanizma sigurisht synojnë vetëm në këtë aspekt që ka të bëjë pikërisht me rritjen e ndërgjegjes për nevojën për të respektuar pikërisht këto masa, të cilët në fund fundit na diktohen nga ekspertët, nga legjislacioni në fuqi dhe nga protokollet lidhur me parandalimin e sëmundjeve infektive dhe pandemive. Po ju bëhet një javë të shtunën, thatë, bëhet një javë që ju keni ardhur në Shkodër. Që nga ardhja juaj, zoti Lamallari, shikoni ndryshime në lidhe me situatën? E përmenda dhe më herët, në fakt, nuk isha menduar që është bërë një javë. Realisht, koha ka kaluar shumë shpet. Kjo edhe për shkak të takimeve të ndryshme, por edhe, si së përmenda më parë, dhe ndërthurjes punës me diskutimet shumë qytetarë plot interes dhe vlera që përcjellin figurat të veçanta të këtij qyteti. Dhe realisht unë pres që gjatë gjithë kësa kohë dhe jam i bindur që do unë dita njësë shumë barë dhe me një kafe shumë misore dhe konsultim për të kuptuar dhe se si këto personalitete të këtij qyteti me traditë e shohin jo vetëm situatën e pandemisë, por diçka që lidhet me jetën e qytetarëve, pa një ndërthurje e punës me këtë, si do thoja, këtë kënaqësi personale që përfitoj gjatë se përvoje ti me këtu, ka bërë që një javë të duket në fakt një ditë. Do doja të kaloja pak tek një kërkesë bashkisë, e cila është e vijueshme, por sidomos në këto ditë kur numri të prekurve në Shkodër është rritur. Testimet, më shumë testime. Unë besoj se jeni njohur me këtë kërkesë të bashkisë.
ju këtë kërkesë të bashkisë e keni drejtuar larg, lart tek qeveria, domethënë ne shohim që ka 2-3 ditë që ka testime në fakt, ka 50, 9-50 ose pak më shumë se 50. Ju duket e drejtë kjo kërkesë e bashkisë? Ka patjetër shikoj çdo kërkesë, çdo bashkia dhe çdo organ tjetër ka të drejtën të bëjë kërkesa dhe institucionet tjera duhet të përgjigjen konform ligjeve në fuqi dhe sigurisht fjalës së ekspertëve. Unë nuk mund të marr përsipër kursesi të shprehem lidhur me këtë, pasi nuk jam eksperti I fushës. Sigurisht nëse ju për shembull do të kishit pyetur do të kishit shtruar të njëjtën pyetje ndaj profesor Brate, jam I bindur që ai do të ishte shumë më kompetent. Prandaj unë preferoj që të besoj që përgjigja do të vijë nga ekspertët kundrejt normave dhe protokolleve që ata njohin shumë mirë dhe ajo çfarë dua të them është se sigurisht ato dinë dhe kohën kur është e nevojshme marrja ose shtimi I tamponëve, si bëhet procesi gjyrimit, si ku duhet kushtuar një vëmendje më e veçantë, kështu që sigurisht do të ishte e pa drejt nga ana ime të marrë përsi për të komentoj lidhur me këtë, ajo që farë më takon mua si drejtues I Komisionit për Mbrojtjen Civile është me njëherë sa po njëhem me këtë kërkesë së bashkisë, ta delegoj atë në institucionin kompetent për të kthyer përgjigje brenda afateve ligjore. Një diçka tjetër që aludohet nga gazetarët, nga mediat, është çështja nëse janë reale numrat ose shifrat e të prekurve. Ne po flasim për qytetin e Shkodrës. Ju sigurisht që keni kontakte me SHP-n, me drejtorinë e Spitalit Rajonal të Shkodrës, me shërbimin parsor, pra me të gjithë shërbimin sanitar, le të themi, shëndetësor. Janë reale shifrat që po jepen për Shkodrën? Tani sigurisht unë preferoj të, dhe jo preferoj, po duhet të referojm gjithmonë vetëm burime zyrtare. Dhe besoj që çdo qytetar duhet të besoj këtyre punonjësve, pasi janë punonjësit e shtetit, janë ekspertë dhe nuk mund të mohohet kurse si përvoja tyre gjatë dhe korrektese që ata kanë kundrejt pikës pari ligjit dhe detyrës tyre profesionale dhe etikës. Prandaj, unë e kuptoj që në situatat tila ka gjithmonë dhe hapsira për dyshime. Poshta do thoja dyshime, spekulime e tjerë, por do më gjithmonë organet më të besuara dhe statistikat më të besuara janë ato që vinë nga ekspertët dhe nga organet zyrtare. Dua të kaloj pak në atë që ndoshta ti di më mirë si zëvendës ministri I Brendshëm. Sot është miratuar, kuvendi ka miratuar ndryshimet në kodin penal, me gjoba dhe burg për personat që nuk respektojnë rregullat e karantinimit, por sidomos edhe për ata persona që e kanë virusin dhe bëhen rrezik për dalin, thyejnë karantinën dhe mund të përbëjnë rrezik për qytetarët e tjerë. Si e keni parë ju këtë ndryshim këto ndryshime në kodin penal? Mos e nevojshme, absolutisht, dhe pasi kuptojmë, çdo ditë në fakt ka ndodhur vizita në pra banesat e këtyre personave të cilët janë karantinuar, pra kanë pasur detyrimin për të karantinuar në banesat e tyre pasi kështu është vlerësuar dhe nga stafet mjekësor, pra që nuk ka qenë gjendja e tyre shëndetësore e tillë që duhet të tinësonte ata në trajtimin spitalor. Dhe kjo ka qenë me qëllimin e vetëm për të garantuar se këto ekipe të përbërë nga infermierë apo mjek dhe nga ana tjetër nga punonjës të policisë të drejtorisë vendore të garantojnë së pari se gjendja shëndetësore e tyre është e mbajtur në kontroll apo nëse nevojitet asistencë e shtuar dhe si për të parë gjithashtu dhe për të garantuar se nuk kemi shkelje të masave të karantinës. Nga raportimi më fundit që kam patur nga pikrisht nga këto ekipe, nga verifikimet e bëra, nuk ka patur asnjë rast shkeljes së këtyre detyrimeve, si dhe në gjendja shëndetësore e personave të vizituar nga stafet mjekësore ka qenë paraqitet e mirë.
Më intereson të di, zoti Lamallari, me që do t'jeni edhe në krye të veprimeve, po themi, të masave që do të zbatohen në Shkodër, për të ndjekur situatën këtu. Mosha e tretë është ajo më problematika përsa i përket daljes. Sigurisht duhet ta kuptojmë se gjyshërit ose babalarët, nëna tona, nuk din ta përdorin atë i Albania. Shumë prej tyre nuk din ta përdorin për të marrë autorizimin për të dalë dhe për të blerë. Si do të operohet në këtë rast me të moshuarit që nuk ka një autorizim, por ka nevojë të blejnë bukën për shembull? Do I çojmë në burg, do I vendosim gjob? Tani ka, jo. E para, askush nuk mund të mohojë që pikë pari është detyrim normal I çdo familjari të këtyre personave të moshuar, spari mos të ekspozoj ato pa qenë nevoja nda këti reziku, duke qenë se janë të rinjt, ose moshat më të reja spari që dalin jashtë, dhe pa e kuptuar kontaminohen në një farë mënyrë nga ky virus, ndoshta ato nuk e kuptojnë, dhe për cilin tek më të moshuarit. Dhe është pikrisht kjo arsye më madhore që ato duhet të jenë më të ndërgjeshëm për rrezikun real që paraqitet prej këtij virusi, dhe kjo është hapi I parë. Sigurisht, ka pasur dhe akte të tjera normative dhe urdhrat e ministrit të shëndetësisë dhe shumë masa të tjera të cilat kanë synuar pikrisht adresimin e fenomeneve të ndryshme dhe nevojave të ndryshme për fshi dhe këtë që ju përmendët. Për shkakun nëse I referohemi grupeve në teren të cilat ofrojnë dhe shërbimet si ofrimi I laçeve apo edhe I produkteve të nevojshme të ushqimeve dhe produkteve sanitare. Ka patur gjithashtu dhe lehtësira të tipit që nuk lejohet ose nuk ka kamat vonesa për pagesa të ndryshme dhe shumë mekanizma tjera si telefonata drejtuar këtyre moshave të treta, pra familjeve ku identifikojnë që ka vetëm mosha të treta për të garantuar se nuk se gjithë shërbimet e nevojshme janë prezente apo çdo nevojë tjetër që mund të paraqitet për tyre të adresohet në një kohë sa më parë të mundshme. Edhe në fund zoti Lamallari, cili do të ishte mesazhi juaj për qytetarët shkodranë? Nuk e di, kjo ishte realisht pyetja e fundit, ajo 1 milion dollarëshe, do më pasi ka shumë gjëra që mund të thuash për këtë qytet, ka shumë gjëra, por mbi gjitha, duke qenë se uroj shumë shëndet, uroj shumë mirësi, uroj shumë, më kupton të gjithë jemi këtu për të bërë më të mirën, Do më thënë, kërkoj vetëm që të mirë kuptojnë masat e ndërmara dhe të kuptojnë se realisht ata janë aliati më I madh I yni, por pikës pari janë mjekët e tyre të vetës. Pra. Dhe është vetëm kjo ndërgjegje qytetare, ky mirë kuptimi, ky durim, kjo forcë, pasi është një sfidë që nuk ka prekur vetëm Shkodrën, kurseci, është një sfidë që ka prekur Shqipërinë, por në fakt ka prekur gjithë botën. Prandaj, ashtu si çdo vend po përballet me këtë fenomen, me këtë pandemi, edhe ne duhet të bëjmë forcë, duhet të bëjmë durim dhe duhet kuptojmë se një ditë do të vi shumë shpejt do t'i rikthemi normalitetit dhe ne do të gëzojmë lirisht duke shjuar atë kafe ndoshta në pedonale apo çdo aktivitet normal I cili na jep dritë në punën dhe në jetën tonë përditshme. Prandaj duhet shumë forcë, duhet shumë durim dhe së bashku besoj do ja dalim. Nuk ka asgjë që na ndalon, mjafton të bëjmë edhe të respektojmë masat dhe të bëjmë durim. Faleminderit shumë zoti Lamallari që ishit në TV1 Channel. Faleminderit që gjetët kohë për të ndarë këto mendime, por edhe këto mesazhe që ja vlejnë në këto ditë të vështira. Faleminderit. Shumë faleminderit ju për rolin dhe misionin fisnik si media dhe jam ndjerë shumë mirë në fakt dhe nga kolegët tuaj gazetarë, të cilët kanë shprehur mja një interes shumë të lartë dhe pa dyshim do të ishte pothuaj e pamundur dhe rezultatet pozitive në fakt të arritura në teren që duken dhe shpresojmë që të nga dita ditës ato të jenë akoma më pozitive. Kanë qenë pikrisht për shkak edhe të rolit tuaj të ndërgjegjësimit që ju bëni dhe të thirrjes të vazhdueshme që bëni lidhur me respektimin e këtyre masave. Realisht ju falenderoj nga zemra dhe e leconi shumë punën tonë. Faleminderit shumë zoti Lamallari edhe për vlerësimet. Atëherë ishim në një lidhje të drejtë për drejtë me Skype me zotin Besfort Lamallari.